deputet opozit, kanë vendosur të paraqesin me urgjencë në parlament kërkesën mocion për debat publik lidhur me kërcënimin që bëri Edi Rama në Bruxelles për ndryshimin e drejtimit nëse nuk hapen negociatat. Pra, ajo çka unë ju informova dhe po e firmos këtu para jush, Edi Rama duhet paraqitet para shqiptarve për dhënë shpjegime se cili është drejtimi që kanë që mendon se mund t'i jap vend ai përveç se drejtimit europian që është drejtimi natural dhe është interesi numër një kombëtar i shqiptarve, e firmosa edhe këtë akt. Kaq. Ju shpëndajon. Faleminderit.